apo jo. Megjithatë gjërat që neve na shpalosi komunizmi, por në fund të fundit dështoi me gjitha rregullat dhe parimet që solli. Dhe prapse prap triumfoi. Ose interpretuar se Darwini nuk tentoi të bëjë religjion. Patjetër, po se Darwini po tentonte natyrën, ë? Darwini tentuar të kthehej në religjion ishte një dështim. E lexuar në shkencë, pa të diskutim është një gjë zbuluese. Dhe mund të them që nga vetë krijimi njeriu nuk pranon boshllik asnjëherë. Ëh. Dhe ky boshllik gjithmonë mbushet nëpërmjet besimit të drejtë, sidomos tek fuqia madhështore dhe e pakufishme, siç është e Zotit Krijuesit të gjithësisë. Pavarësisht që njerëzit mund besojnë gjëra shumë të ndryshme dhe janë të lirë të besojnë ata si të duan dhe si u vjen atyre. Por pa besim, shpirti nuk mund të rrijë gjallë, nuk mund të rrijë gjallë, thoni ju. Ju siç pamë edhe ca imazhe në kohën e komunizmit, trondice dhe një tragedi shumë e madhe, prapse prap shqiptarët, në një mënyrë apo një tjetër, besimin nuk e mohuan, nuk u ashkulli dot nga zemrat e tyre. Tani, më thuaj, nëse të flasim në një gjumë më të gjërë se sa thjeshtësisht një praktikë apo një rit fetar, nga pikpamja e benefiteve dhe të mirave që sjell agjërimi tek trupi njerëzor. Sepse nëse ka një gjë që unë admiroj në mendjet gjeniale të historisë njerëzimit, Einstein thotë shkenca dhe feja deri diku kryqëzohen për sa i përket transkriptimit të librave të shenjtë. Ne zbulojmë dhe kuptojmë që në disa nga librat e shenjtë, nëse i lexojmë me thellësi, disa të vërteta janë thënë dhe nënkuptuar aty. Agjërimi i vlen vetëm një provë që njeriu sakrifikohet për Zotin, apo në fakt është një benefit edhe trupor, edhe mendor, si vepron në trupin njerëzor dhe si e përcillni ju këto te besimtarët kur thoni që duhet agjëruar. Ju falenderoj për pyetjen shumë koncize dhe shumë me vend. Unë do ta shpjegoj përmbledhësi. Zoti i gjithësisë kur urdhëron për një rit, gjithmonë dëshiron dobinë e njerëzit. Edhe në tokë. Edhe në tokë, patjetër, por edhe për botën e përtejme, gjithmonë. Thënë kjo, ne me qëllimin ton agjërojmë për Zotin. Por kur agjërojmë për atë, ka shumë dobira shpirtërore dhe fizike në trupin e njerëzit. Gjatë një muaji, sot, edhe doktorët e fushës, sidomos e sugjerojnë shumë agjërimin, sepse njeriu tret shumë gjëra qoftë nëpërmjet stomakut dhe trupit të tij, dhjamrave të ndryshme, të cilat treten dhe tërhiqen dhe pastrohet njëu nga kjo pikpamje. Por mbi të gjitha nga ana fizike, më shumë është ajo shpirtërore, njeriu frenon egon e tij. Ul mendjemasinë e tij, arrogancën e tij, sepse të rrish i uritur pa pirë dhe pa ngrënë asgjë nga agimi i herët deri në mbrëmje. Kjo është një çështje shumë madhështore që unin e ti njeriu e kufizon dhe e frenon, e disiplinon. Është një shkollë, agjërimi është një institucion dhe një shkollë më vete. Vetë kufizimit. Po, është edukative shumë, qoftë në aspektin shpirtëror, por edhe atë fizik. Është baza e qytetërimit. Patjetër. Baza e qytetërimit është respekto tjetrin brenda për masës, po, që doje të respektonin. Hapësirat dhe kufizimet e tua duhet të jenë në respekt të hapësirës tjetrit. Patjetër. Dhe agjërimi është një adhurim i brendshëm. Që sado që njeriu ta shfaq ato nuk e shfaq dot. Nuk përmban hipokrizi ose syfaqsi ose të dukesh të shfaqesh. Thua që nuk përmban hipokrizi. Sepse është e pamundur. Në ç'kuptim? Në ç'kum nuk e shfaq dot. Për shembull, kur falemi, ndoshta njeriu nëpërmjet veprimeve të jashtme edhe mund të bëjë syfaqsi ose diçka që mbase nuk e frenon veten e tij, por këtu është e pamundur, sepse njeriu ka mundësi, pse e them këtë, edhe në shtëpi kur është, kur shkoj edhe në për të larë syt fytyrën e tij, mund të pi ujë. Çfarë e frenon atë? Çfarë e mban atë? Çfarë e mban? Se nuk e prish atë. E mban ajo besa e dhënë me krijuesin e gjithësisë që din gjithçka, shikon gjithçka dhe përcjell gjithçka. Kjo është ajo. Dhe pastaj, kjo lloj discipline këtë njerëj e bën të mirë, të paq, të dashur, të frenuar, të kufizuar, të edukuar dhe në marrëdhënie të plotë me gjithë njerëzit kalon shumë mirë. Dhe të gatshëm që të përballoj vetë kufizime të tjera në jetë. Patjetër. Pra ky është një ushtrim i vetë kufizimit vetë
i qartësisëve që duhet sakrifikoj, dhe kjo është si një ushtrim i madh për pjesën tjetër të jetës që do t'i duhen këto cilësi prap. Biles patjetër, biles Zoti krenohet përballë engjëve dhe ju thot, shikoj njerëzit e mi, kanë lënë knaqësitë e tyre, ushqimin, pijen dhe knaqësitë e tyre shpirtërore dhe fizike për mua. Kur engjët janë të njëtrajtshëm, janë të urdhëruar dhe janë adhurojnë Zotin në një mënyrë, nuk kanë si më thanë nivele sikur njeriu që të jetë. Por në fakt është një rezultat për veten. Patjetër. Për mua në librat e shenjtë, pra për Zotin, sikur thot Zoti për mua, por në fakt është për mua, është për veten. Po pra. Është e bukur shumë. Patjetër. Ka dhe një gjë tjetër që njerëzit nëse kanë adhuruar gjëra të ndryshme, gjëra shumë të ndryshme, asnjëherë nuk kanë adhuruar askënd nëpërmjet të agjërimit. Askënd. Asnjëherë s'kan mbajtur agjërim për dikë tjetër. Mm-hmm. Përveç se për Zotin e gjithësisë. Mm-hmm. Dhe kjo është një gjë shumë e madhe, prandaj edhe Zoti thotë është i njimi dhe unë e shpërblej atë. Po përveç kësaj, benefitet e saj shpirtërore dhe fizike dhe shoqërore dhe sociale janë të shumta, sepse një njeri i cili agjëron, aty i kujtohet i varfri kur çdo ditë ndoshta është i uritur. Vendoset në kucët e tjetrit, pra, në një mënyrë më. Nuk është vetëm vetjake kjo punë, është edhe sociale. Që do të thotë njeriu i pasur se disa janë të kamur, disa janë të varfër, shtresa të mesme dhe të ndryshme, dhe Zoti na ka vënë neve në një provë, në një sprovë që ne të ndihmojmë njëri tjetrin. Më thuaj, është sot shoqëria shqiptare më pak egoiste se sa mund ta kesh ndjekur në komunitetet fetare tek besimtarët? Do të thënë, çfarë ke vënë re në këto 10 vite të fundit? Se 30 vite i kemi që mund të numrojmë disa ndryshime. Çfarë ke vënë re? Un kam vënë re këto 10 vitet e fundit sepse mund të themi 10 vitet e para ishin pak a shumë rithemelimi i infrastrukturës shpirtërore të merat. Ka një kahje pozitive sidomos të rinisë drejt besimit dhe që do të thot ajo që thoni ju, patjetër është frenimi i asaj egos ose i mendjemasisë dhe arrogancave dhe ka një realisht një rrugë të mbarë që unë e vlerësoj shumë dhe uroj që ta kenë të gjithë sepse s'është gjë më mirë dhe pozitive është ajo kur ke fëmijën e mbarë i cili të jetë për veten e tij, kur është për veten e tij është për familjen, është për nënën, për babain dhe është edhe për fëmijët e tij dhe për shoqërinë. Pra e shikon më pak egoiste. Më pak egoiste, nuk them që nuk ka egoista, sepse egoizmi jo, është duhet ketë, fati... është mekanizëm bër për po ashtu. Jo, fati që duhet ketë është provë jo. Eksakt. Se nuk ka kuptim, por edhe për provën e njeriu. Po e ka ndonjë njeriu atë. Patje e ka ndonjë njeriu për ta frenuar atë realisht nëpërmjet përcjelljes sjelljeve të tij.